Në seancën e sotme të kuvendit komunal të Prizrenit udhëhequr nga kryesuesi Kujtim Gashi ka filluar me dhënien e betimit të dy kuvendarëve të rinj të lëvizjes vetëvendosje, Muharrem Eles Kurtajt dhe Krenare Koçi, të cilët tani zëvendësojnë ish kuvendarët Arbër Regja dhe Drita Millakun. Pas kësaj, njëra nga pikët si për herë më të nxehta me një varr kërkesash ishte ajo e diskutimeve, ku me këtë rast të Fatmir Kastrati kërkoj ujë për lagjën dy kuriku. Shtoj pyetja ka fillu për mi, në që se s'kam të blokur dhe të filloj. Lagja është duke organizuar në drejtën e nënshkrimeve, një peticioni një do me këtë qeshti, janë dikua për 500 nënshkrime që në bëtë të vërtani, edhe me sigurisht se do të tërzohëm, po në të vërtet është moment i fundit që të reflektojmë dhe të gjithëve që këtë problem që njëse vijë, nësë me pasu i 500 pipanor, kërë në kërë. Kam bisedu me ndajtojnë më dalë, e thot që këtë procedurë të përry, mirë pa ka përru punime të përëndetë. Haziz Hodaj ka paralajmëruar se në nësënset e lagjës breznet e fshatit Gjonaj duhet të bëjnë zgjidhjen për nësënset e kësa lagje, ose për ndryshe ata nuk do të shkojnë në shkollën e re. Lagja është shumë e vendosur që fëmijët mos të qojnë nartë, po të qojnë në shkollën ku kanë viju deri tani. Unë nuk e di, drejtori arsimit sot ka pas një takim, po nuk i ka pranu, nuk i ka pranu asni kërkes, nuk është as shantaj, as kërsnim, po është një kërkes i qytetarëve, një kërkes legjitime qytetarëve, që do duhet mire me të drejtori, ta shite atë kërkes, ta shite atë peticion. Lidhur me qështën që ngriti Aziz Hodaj, vetëm për të regoj se grupi i fshatit Gjonaj, erë të unë dhe sot në orën 9:14, dhe me ta i prita dhe bisedova, por nuk ishe mundësi ma gjatë për shkak se duhet të vi në ndedit kuvendit, pra ne me ta e lash takimin në orën 14. Për hirë të informimit të sakë se jo që si kam prit, por nuk kam pas kohë për shumë me ata monar gjysë orë apo një orë, se o duke me mungu në ndedit kuvendit. Gjemil Luma edhe njëherë nuk kursejo akuza për mos respektin e detyres ndaj drejtorit të kulturës në Prizren. Oshë një njëri i pa aftë, një njëri që nuk e fletë vërtetën, që i shgënjen njërës, i lënë fakturat të papagu, edhe kriohën dyshimet qka ka mas këtyne. Mos sinceriteteve edhe aktiviteteve drejtorave që është një me vërtet një hije e keqe për kuranin e komunës. Përderisa Ganimet e Hoxha kërkoj që të referohet saktësisht lidhur me transferet e mësimdhënësëve në shkollat e Prizrenit me emra dhe mbi emra. Sa i përket pyetjeve që kemi parashtru në seancat e kalume e që vazhdimisht nuk po marrim përgjigje, ku e kemi përsërit që në çdo seancë do të bëjmë parashtimin e këtyre pyetjeve, pastaj kanë diskutuar edhe Mybira Mustafa, Naser Berisha, Qemal Krasniqi, Artana Brashi, Alush Shala dhe Farije Bityqi. Përderisa shqyrtimi propozim vendimit për emrimin e sallës së mundjes me emrin e erojt të Kosovës Selahedin Berisha, kaloi me votim unanim. Së fundi u tha se tani më janë dakorduar kuvendarët që mbrenda këtij muaji do të ketë së paku edhe dy seancat e radhës.